Përshëndetje, përshëndetje dashumir, takohemi së bashku këtë të hënë, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV, ku me zitën e sotme do të flasim për disa histori, do të flasim për njerëz që kanë humbur kontaktet dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion për të afrimit e tyre. Regjia do ndihmojë në këto momente me fotot dhe pikërisht me histori që do prezantojmë me zitën e sotme, do të flasim për Bedri Emina, i dashumish, 41 vjeçar nga Golloborda, i cili ka humbur kontaktet me familjen në muajin prill të këtij viti. Për herë të fundit ai foli me bashkëshortin e tij në muajin prill, ku i tregoi se ndodhesh në qytetin e Krujës dhe prej këtij muaji nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e 41 vjeçarit, babait të dy fëmijëve, Bedri Emina. Një histori që e trajtuam të premten e kaluar dashumish, kanë mbritur shumë informacione të cilat janë verifikuar, por vetëm pas pak do t'i jap me detaje. Me zilën e sotme do të cilim historin e një nëne dashumiq, Vangjili Pina quhet, e cila fatkesish ka dy fëmijë të humbur. Djalin e parë humbi në vitin 1998, Sander Pina, 46 vjeç sot, ku në moshë të re ai u largua drejt Italisë dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërsa në muajin maj të këtij vitit, ajo ka humbur kontaktet edhe me djalin e dytë, me Nesti Pinën nga Londra, ku un pas pak do ta kem këtë nënë një lidhje për të mësuar detaje me shpresën për të mësuar për fatin e fëmijëve të saj. Por me zitën e sot me dashumish do sillim historinë e 75 vjeçarit Pjetër Kodra nga Shkodra, i cili është zhdukur në rrethana misterioze në 9 gusht të vitit 2003 nga qyteti i Shkodrës. Jeni duke parë foton e Pjetër Kodrës, vetëm pas pak do të kem vllain e tij në studio me shpresën se mund të marrim lajme edhe për Pjetër Kodrën. Por e nisë emisioni me historinë e 41 vjeçarit Bedri Emina. I për gjithë ata që nuk kanë mundur dot të na ndjekin të premten e kaluar, ne kemi përgatitur një material, ku një material që na jep detaje se si ka humbur 41 vjeçari dhe rikthehemi në studio. Ky është 41 vjeçari Bedri Emina, i cili humbi gjurmët më 13 korrik 2021. Babai i dy fëmijëve përfundoi në mes të katër rrugëve ditën që bashkëshortja vendosi që bashkë me fëmijët të largohen përgjithnjë nga banesa në Kavaj në nëntor të vitit 2020. Nuk mundi dot të duroj dhunën nga burri i saj, ndaj vendosi ta denoncojë në polici. Për veprën penale dhunë në familje, Bedriu kreu mbi 3 vite burg, ndërsa çifti u ndan fizikisht me njëri tjetrin. Sigur të mos mjafton dhe varfëria ekstreme dhe dhuna e ushtruar, shpesh herë edhe në sy të fëmijëve, Bedriu ju dorëzua alkoolit. Kështu, të ardhurat që ai siguronte nuk shkonin më për shpenzime familjare. Motra e tij, Luljeta Emina, e cila bëri kërkesë për ndihmë në emisionin Pa Gjurmë, tregoi se si vëllai i saj humbi gjurmët duke u larguar kështu në drejtim të paditur. Ajo rrëfeu se Bedriu ishte një njeri i qetë dhe punëtor, ndërsa prej 18 vitesh ai ka filluar të konsumojë alkool duke ndikuar kështu negativisht në marrëdhënien me gruan dhe fëmijët e tij. Vllai im gati ka që ka ikë bashkëshortja nga shtëpia, ka gati ke mos nga boj, ke 2 vjeç është largu në shkak të punës. Po. Që u gravon më keq. Edhe tani gati ka 1 vit që ai nuk ka rreth as shtëpi, sa ka largu gruaja nga shtëpia, nuk u vjen në shtëpi. Më sa ma, ma sa ma mend, nëna ime ka vdek me 13 korik, ai ka qenë 3 ditë përpara sa të vdesin nëna ime në shtëpi, pastaj nuk është kthy më në shtëpi. Ka qenë përdorues i alkoolit, rrinte, kishte rrate shumë shpesh që ktheshin në rrugë drinte. Tani mund kam frikë se ma gjendja më jetë më keq. Ai nuk ka qenë ata gjendje, ka qenë punëtor më përpara, po në sa kohë ma men këtë 2004 kemi ardhur në një zonë të Pajovës, pastaj fillovi alkooli nga pak. Ushtu më shumë, ushtu dhuna, ushtu në fjallën në shpi, e lo bënë shumë gjendje të shumë të keqe tani, nuk kontrolon ma vetën. Edhe me vlazit kam folë, më kam thënë që para sa të ikte me fjallë, ka që një pyrë, ka folë me mesën time, ka që një gjendje shumë të keqe, mi dehur. Çifti me origjinë nga Golloborda prej vitesh kishin shkuar për të jetuar në qytetin e Kavajës. Fillimisht marrëdhënia mes tyre ishte e qetë, por gjithçka u shkatërrua kur 10 vite më parë Bedriu, krahas konsumimit të alkoolit, u bë dhe një person i dhunshëm. Të gjitha këto, por edhe ndarja nga jeta e dy prindërve, shkaktoi jo pak traumë tek ai.
Prej muaj shumësua se 41 vjeçari bënte jetën në një endacaku, ndërsa kruja ishte destinacioni i fundit nga ku ai telefonoi në gjendje të dehur bashkëshorten e tij. Kjo e fundit jeton ende në qytetin e Kavajës bashkë me djalin e saj, në një banesë me qira, ndërsa vajza më e madhe ka krijuar familjen e saj. Sot, të gjithë ata janë të shqetësuar për fatin e Bedriut. Kjo është historia e Bedrie Minaj, dashumiq, kështu ka humbur çdo lloj kontakti me familjen 41 vjeçari në muajin prill të këtij viti, telefonatën e fundit realizoi me bashkëshorten. Ndërkohë gjatë kohës kemi qenë në transmetim live, kanë mbritur shumë informacione të cilat na kanë çuar në qytetin e Fushkrujës, dashumiq, ku dyshohet se Bedrie Minaj, ky 41 vjeçar, ndodhet pikërisht në Fushkrujë. Do ndjekim në këtë moment pikërisht dëshmitarin i cili është lidhur live me studion e Emsoni Pajgjum dhe pretendon dhe është i sigurt 100% se Bedri e Minaj ndodhet në qytetin e Fushkrujës. Ky personi, po? Dhe u bën disa muaj që ai jetë këtu në Fushkrujë, fle poshtë shkallët palatëve. Në Fushkrujë? Rënë për para ty në supermarketëve, e këptove në lytë në i leke shtu. Vim të pim të kafës aty, balë për balë ma gjënësi në parkimin e aty në... Ju për herë të fundit kërë e keni parë, ju lutem? Mund të këti javë, unë sa më sa 100% ky. Ajo atë moshë ka, më ka thonë jam nga Golloborda, jam i martu. Dhe nga Golloborda? Nga Golloborda? Po, jam i martu, ka thonë, jam nda nga gruja, nuk. Po, kështu më ka thonë... Zotri, unë të falenderoj, sinqerisht, që na more në telefon, të lutem, nëse e shikon, me njerë të lidhe dhe shme redaksin e Emsonit Pajgjum, numrin e ke tashmë, dhe do jemi ne ata që do vim aty në Fushkrujë. Dhe ky informacion dashumiq na çoi drejt Fushkrujës, ka qenë gastari Frar Drista i cili ka udhëtuar drejt Fushkrujës duke takuar dëshmitarë dhe fatmirësisht na arritën ta gjenin 41 vjeçarin Bedri e Minaj për ta rikthyer në familje shëndoshë mirë. Ne ndjekim në këtë moment pikërisht gastarin i cili ka udhëtuar në Fushkrujën dhe ka takuar nga afër 41 vjeçari, por gjendja e tij shëndetësore nuk është fort e mirë. E ndjekim dhe rikthehemi. Me njëherë pas telefonatës që mbëriti live në studio, stafi u nis drejt Fushkrujës për të bërë verifikimin nëse personi që dyshohet si Bedrie Minaj është vërtet 41 vjeçari që kërkohet nga familja në emisionin Pajgjurm. Ndodhemi në qytetin e Fushkrujës pas informacioneve që morëm live në studio për 41 vjeçarin që kërkojmë Bedrie Minaj. Unë tani do të telefonoj qytetarin i cili më ka ndihmuar dhe më tha që e ka pranë zotin Bedri dhe ne do të shkojmë. Alo, përshëndetje zotri. Përshëndetje. Jam gazetari që folëm pak më parë. Ndodhem në qendër të Fushkrujës. Është tek rruga e Laçit, tek rrugë jam në kapitullin e parë. Rruga e vjetër e Laçit. Po, aty jam rrugën. Në rregull, takohemi rrugës. Ma e hapë. Po. Le të shkojmë. Gjatë kohës që ne udhtonim drejt Fushkrujës, qytetari që na telefonoi ishte kujdesur për personin që kishte takuar rrugës, teksa endej në mes të vapës me një karrocë të mbushur me sende të vjetra. Burrin me mjekër dhe me kapele e gjetëm të ulur në një karige, duke i sfilitur nga vapa, por qytetari ishte kujdesur t'i ofronte për të ngrënë dhe për të pirë. Sa po ktheu kokën, dalluam 41 vjeçarin Bedrie Minaj. Ullëm të bisedoni me të për të mësuar më shumë për arsyen e largimit të tij nga banesa një vit më parë. Me një zë të ullët dhe fjalë pak, Bedriu na tregoi për ndarjen nga fëmijët dhe jetën e vështirë si endacak pas konflikteve me bashkëshorten. Ndërsa pranon se e ka dhënuar me ndjenjën e pendesës, ai e bën fajtore atë se e braktisi. Sa ko ke që rri këtu në Fushkrujë, që e ndesh rrugën? 10 muaj gati, 11 muaj. Këtë gjithë me vit. Shkoj gati. Si e përballon jetën? Me çfarë të ardhurash? Me kanaçe
të mbledh kanaqër, të jetu edhe me ndihmën e njerëzve që më ndihmojnë. I mori kalamajt gruaja edhe iku në pallat me qira edhe më mble në shtëpi pa asnjë gjë. Në jesh konte rrobaqepsi, në jesh konte këpucëri, fabrikë, në jesh konte në hoteleri, në një hotel, shkonte në një hotel tjetër. Pasaj filloi jo buri, keq buri, kshu buri, o i thashe o më shko në për hotelet, a e tho shko të në për hotelet prapë. I pëlqiu hotelet, më la mu, i pëlqiu hotelet, në për hotelet është, e më la mu. Po për ta dhunuar, e ke dhunuar? Po, për si e gjelozie, po. A je penduar për këtë që ke bërë? Po. I brengosur dhe me lotë në sy kujton fëmijët dhe motrat, të cilët dëshiron me shumë mall t'i takoj pas gjithë këtyre viteve ndarje, ndërsa i penduar dëshiron dhe bashkimin me gruan e tij, e cila ende nuk e ka falur për gabimet e së shkuarës. Ka marr malli për djalin dhe vajzën, dëshiron t'i takosh? Dëshiroj, po, këtë shikoj vetëm me anë të telefonit nga njerë, kur hape telefonit, kur ka internet, kur s'ka, si shumë tërë. Po për motrat, ka marr malli? Për vogënën më ka marr malli, shumë. Është në grishje, e? Për vogënë, se për malën e ka pas aty, është, gjëzhe të ca vesh. Për vogënën, po. Qëfar do t'i thuash diçka motrës vogë? Që t'i që të dhe? Ta fërë me avë, afër të të kojemi, edhe bisedojmë, të rrim të pëmë i kafe. Ate. Nëse do kishe mundësi të zgjidhje, do doj që të bashkojshe prapë me bashkëshorten e fëmijët? Se di bashkëshorte nuk e di se më ka më fjallë që të bashkohet, nuk e di. Po ti, si dëshiron? Unë nuk e kam rënë. Unë se kam rënë. Unë se kam da asë me liqë, asë me qështë, asë nuk e ndaj, gajet. Pra ti dëshiron që të bashkohet? Po, e në marë, po. Aja nuk do. Ne do bërë... Kalamajt nuk... Quni edhe gosa nuk e bojnë do të veprimin mundësine e saj që ajo i ka dhënë edukatë dhe ka atë, po unë nuk mundëm t'ja mbush mendjen e saj. Mendojnë që do gëzohen kur të të shojnë? Isha dhe do t'i mavë. Isha dhe t'i mavë. Kjo është historia e Bedrie Minaj, dashumiq, i cili tregoi dhe arsyet pse ishte larguar dhe kishte humbur kontaktet me familjarët e tij. Përdorusi i alkoolit kishte ushtruar dhunë në familje, dy herë ishte dënuar dhe për herë të fundit përpara dy viteve bashkëshortja ishte larguar duke marr fëmijët. Ai qëndroi në banesë vetëm për disa muaj dhe më pas largohet, pikërisht në vitin 2021 dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e tij, por ne e mësuam. Ai përfundoi rrugëve, u vendos në Fushkruj duke mbledhur kanaçe dhe duke marr ndihmë nga qytetarët e Fushkrujës. Unë dua të falenderoj gjithë qytetarët e Fushkrujës në këto momente dashumiq, ata që na ndihmuan me informacione për ta gjetur 41 vjeçarin Bedri Eminaj. Kuregjia do më ndihmoj në këto momente edhe me një foto mbulimi, sepse Bedri Eminaj ka folur edhe me bashkëshorten. Ata janë ndarë fizikisht me njëri tjetrin, por jo ligjërisht. Ka pasur një komunikim së bashku në këtë fundjavë, ndërkohë unë uroj dhe shpresoj që ai të jetë lidhur edhe me dy fëmijët. Ka pasur kontakte Bedriu edhe me vlezit dhe motrat dhe në emisionin e çua në fund me historinë e këtij 41 vjeçarit. Ai është shëndoshë mirë, është rikthyer tashmë pranë njerëzve të tij dhe urojmë që të ketë ndihmën pikërisht nga të gjithë familjarët që të lërë alkoolin dhe të rikthehet familjes. Do të kemë në këtë momente në një lidhje nga Greqia Luljeta Eminaj, që është motra e Bedriut, ajo që ka bërë edhe denoncimin në studion e emisionit Pa Gjurmë. Luljeta, përshëndetje nga Tirana. Ndërkohë që bëhet gati lidhja me Luljeta Eminaj, motra e Bedri Eminaj, e cila është lidhur gjatë fundjavës dhe ka patur kontakte të vazhdueshme me gazetarin Frardi, por dhe me gazetarët e tjerë në momentin që ne e kemi gjetur. Pasi Bedriu pas të premtes, pas emisionit ditës së premtë, gazetari u nis drejt Fushkrujës dhe ne e kemi gjetur dhe e kemi rikthyer në familje gjatë fundjavës, por jemi sot në transmetim për t'i përcjellë të gjitha këto lajme të mira
dhe ndërkohë regjia do të heqë të gjitha fotot e Bedrie Minaj, pasaportën që ne kemi përgatitur për 41 vjeçarin pasi ai është gjetur. Atëherë edhe një herë përshëndes Luljetën. Luljeta, përshëndetje. Luljeta, më dëgjon? Ndërkohë që regjia të më japi një sinjal nëse e kam Luljetën në këto momente. Luljeta, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje zonja Deta. E në fakt dukesh nga zëri që je lumtur. Je lumtur sepse ke gjetur vllajin. Po, shumë Deta, shumë. Dhe ne sinqerisht Luljeta na vjen shumë mirë që momentin e parë që e prezantuam rastin e vllajt tuaj i mbritën disa informacione, informacione që ishin të sakta. Na dha një adresë dhe ne e kemi gjetur Bedriun dhe prej fundjavës ju keni kontakte tashmë me të. Më tregu si është shëndeti i ti. Shëndetja tit. Nuk është lahaq mirë, i lodhur, i... Si ta thema të në zëja Odeta, po në ndëra dhe juve, staf, të mrekullushëm, falë ndëra dhe zëtërin që kanë e ta për bashkë me nusën e tit. Po, është e vërtet. Një qift nga fushkruja i ka shëndruar pranë, Bedriut vllajt tuaj duke u kujdesur për ushimet, por edhe për veshmbathje dhe unë i falenderoj për zemërsisht nga studio e emisionit Pa Gjurmë, pasi ka njerëz vërtet human që ndihmojnë njerëzit, ata që mbeten në mes të katër rrugëve, ashtu siç ishte edhe vllai juaj. Po, zonja Odeta, i falenderoj shumë, shumë nga zemra. Ndërkohë ai ka pasur kontakte edhe me bashkëshorten e tij Liliana, por me fëmijët? Me fëmijët, me vajzën, tani mrapa nuk e di, nga di që, ka, që mram që ka ashtu, nuk e di ka biseduar apo jo, se ishte shumë vonë, nuk e di që është jetëva nusën, vetëm i qova fotografi që kam biseduar. Tani, nuk e di ka biseduar apo jo sot, se ka, nuk kam qenë në shtëpi. Me bashkëshorten ka folur. Sot ka folur? Po, ka folur me Liliano, sepse ne kemi edhe një foto gjatë kohës që ata kanë pasur bashkë një komunikim në përmjet Viberit Mosgaboj, momente që kanë folur me njëri tjetrin dhe pa dyshim që ajo i kanë zirë edhe fëmijët në telefon. Ndërko, a ke folur gjatë me vllajin, jetë shmalur, a mësove pse ishte larguar në atë lloj forme dhe kishte lënë banesën e ti, njerëz të ti të dashur dhe ende i rrugve të qytetit në përrrug lagje të Fushkrujës? Odeta, me thëmë drejten, sa këmë bisedova, vetëm me qashem njëri tjetrit, me tha, i thash, pëse më rëni për rrugët, duhet të kthesh, duhet të kthesh e i personi që ke qenë më përpara, i punëtori që ke qenë, nuk du të shof rrugëve të vuash për bukën e gojës, vetëm se që andë thoshe, ku të shkoj, s'kam shtëpi, s'kam ushim, s'kam lek, i thash, do t'i qaj motra që kthe, vetëm të duhet që të kthesh mra për shpi. Sot ku është Bedriu? Sot i kam lënë në shpinë vetë. Siç kam bisedu me vllajin tjetër, morën në mëngjes tash ku është në shtëpi. Sa kam bisedu me vllajin më të madh. Dhe ne urojmë që mos largohet më, urojmë që ai të bashkohet me fëmijët. Edhe këtë unë uroj që ta bashkohet me fëmijët, me nusën e tij sepse ai u prishvoleja dhe u ka nga gjendja keqe, nuk është shumë keq. Luljeta, unë të falenderoj që patë besim tek ne dhe të uroj që t'jetë era e fundit kjo që na kontakton. Të falenderoj edhe ta nga zemra, për shtavin të mrekullueshme, për punën që e boni, për gjithçka edhe ta. Të falenderoj, Luljeta. Për telefonatat sa herë që kam dash, mi e ke përgjigjur. Shumë faleminderit, Odeta. Faleminderit, faleminderit dhe unë të përshëndes nga Tirana. A më lejohet një diçka tjetër, Odeta? Patjetër, patjetër. A duhet të bëj një thirrje të për një dim të ndihmoj? Duhet të drejtoni nëse lejohet Elviz Naçi, arbitri Dari. Uroj të na dëgjojnë. Uroj e dashur të na dëgjojnë dhe të reagojnë për ta ndihmuar vllajin sepse ti ke treguar që ai ka jetuar në kushte të vështira dhe vazhdon të jetojë në kushte të vështira. Por unë më shumë dua t'ju bëj thirrje institucioneve, aty në vendin ku ju jetoni për ta ndihmuar. Por edhe ju si vëllezër dhe motra duhet t'i qëndroni pranë patjetër vllajt. Ai ka nevojë më shumë se kur për ju. Ai është përdorues i alkoolit, ka qenë dy herë në burg për dhunë familje dhe padyshim që ka nevojë për ndihmën e të gjithëve. Të falenderoj. Shumë falenderoj, Odeta. Faleminderit, Luljeta. Vetë përshëndes nga Tirana.
Mirë, me historinë e Bedri Emina i Dashumi që e mbyllëm me sukses dhe e nisëm barë me zitën e sotme, do të vazhdojmë me një tjetër histori në këto momente, do zhvendosemi në Pato, se prezentova edhe në fillim të programit. Vangjeli Pina është një nënë e cila fatkesish ka humbur dy djemtë e saj. Djalin e para e humbi në vitin 1998-ën, Sander Pinën, sot i bie 46 vjeç. Drejtimi i tij është i paditur dhe pse dyshohet se ka mbritur në shtetin italian dhe mund të jetë shëndoshë mirë dhe ka nisur një jetë të re aty. Jeni duke parë foton e Sander Pinës, në atë foto ai ka qenë vetëm 18 vjeç dhe momenti që u largua ka qenë diku 22 vjeç. Nëse është shëndoshë mirë, sot i bie tij Sander Pina plot 46 vjeç. Por fatkesisht kjo nën ka humbur përpara disa muajve edhe djalin tjetër, Nesti Pinën, dhe kontaktin e fundit me të e ka patur në muajin maj të këtij viti nga Londra. Ndërkohë që regjia do na ndihmoj edhe me foton e Nesti Pinës, 53 vjeçari nga Patosi, i cili prej disa kohësh ishte zhvendosur në Britaninë e Madhe dhe telefonatën e fundit me nënën e tij e ka realizuar pikërisht në maj të këtij viti. Ne do ndjekim një material për dy vëllezrit e humbur dhe rikthehemi në studio. Një nën në kërkim të dy djemve të humbur, Sander dhe Nesti Pina. Vangjelia nga Ruskovec i drejtohet emisionit Pa e Gjurmë për të kërkuar ndihmë. Sander Pina rezulton i humbur që prej 11 prillit të vitit 1998, kur pasi iku në Durrës tek tezja e tij, u nis me një maune drejt Italisë nga Shkozeti. Që prej atij momenti nëna nuk mësoi asgjë për fatin e të birit. Informacionet e pakta që mbërritën në familje ngrejnë dyshimet se djali i saj në atë kohë, një 22 vjeçar, kishte përfunduar në një qytet në jug të Italisë, ndërsa ishte strehuar nga një çift të moshuarish italian. Po ai nuk u bë më i gjallë për familjen, ndërsa babai ndoroi jetë pa mësuar një vendodhje të tij. E sikur të mos mjaftonte gjithë kjo pritje e gjatë për Sander Pinën, sot nëna e tij ka humbur kontaktet edhe me djalin e saj më të madh nga Londra. 53 vjeçari, Nesti Pina, vëllai i Sandrit, prej 4 vitesh jetonte në Britani, ndërsa ishte zhvendosur atje me dokumenta greke pas divorcit me bashkëshorten pak vite më parë. Babai i dy fëmijëve i dha fund martesës pas afro 20 vitesh, ndërsa vet u largua nga Greqia duke u ndarë edhe me fëmijët e tij që jetojnë me nënën e tyre. Kjo e fundit ka ndërpresh domardhënje të vajzës e djalit edhe me gjyshen, Vangjelin, që jeton në Patos, e vetme. E gjendur në këto kushte, nëna e 5 djemve, dy prej cilve të humbur, prej të mangth një lajmë të mirë që t'ja qetësoj zemrën. Me Nestin foli për herë të fundit në muajin maj, ndërsa i pohoi se ishte mirë. As i vëllai që jeton gjithashtu në Londër, Ligori, nuk ka mundur dot të lidhet me të, pasi kanë jetuar larg njëri tjetrit. Ndaj kjo është arsyeja që një 74 vjeçarja kërkon ndihmën e programit për t'ju drejtuar me një apel të birit. Kjo është historia e dy vëllezërve nga Patosi Dashumi që rezultojnë të humbur. I pari rezulton në vitin 1998 Sander Pina, ndërsa Nesti Pina ka humbur kontaktet me familjen në maj të këtij viti. Unë do të kem nënën e tyre, Vangjeli Pina, në një lidhje dhe e përshëndes. Përshëndetje nga Tirana, zonja Vangjeli. Përshëndetje, zonjë. Dhe mua vjen shumë keq që ke dy djemë sot që rezultojnë të humbur për ty. Po. Në maj të këtij viti ti humbe kontaktet me Nestin, i cili jetonte në Britaninë e Madhe. E djele e shtuna e fundit të muajit maj. Edhe na muaj i maj të shtunën e fundit, deri sot nuk kam folur me. A ju kujtohet çfarë ju komunikoi në telefonatën e fundit? Jo, vetëm ka që thosh, qyshje e bin, qysh dukesh me punë, me kështu mirë, ti qyshje e mama, mos u mëzit. Bëj durim, se unë do vinë në fund të qëshorit. Pra, në fund të qëshorit, a ju kishte premtuar se do udhëton të drejt Shqipëris? Po, po. Si ka qenë gjëndja e ti? Kuptua diçka kohët e fundit? Me Nestin? Jo, shumë. Në gjendje, shmire është në gjendje. Do vinte dhembët, se ka hequr dhembët, e ka vënë vindat e dhembët, edhe do vinte në fund të qëshorit, që të vinte dhembët në Tiranë. Ndërkohë me kë jetonte djali juaj në Britaninë e Madhe dhe konkretisht në çfarë vendi ishte vendosur? Nuk e di vendin. Nuk e di. Por me kë jetonte? Vetëm.
Jeton të vetëm? Shu thoshe, një vetëm në dhomë. Sa ko kishte që Nesti kishte udhëtuar dhe jeton të në Britaninë e Madhe? Aji po bën 4 vjetë, po aji që qeqe për vitin e ri këtu. Bas viti 3 që këtu të kun. Po, që i bje për parë... Edhe iku për në Londër, iku në Arina si. Për para 7 muajve, ka jetuar në Londër pra? Po. Në Londër ka jetuar djali juaj dhe për para 7 muajve, për festat e fund vitit, vjetor 2021, a i ka qenë në Patos. Jo, të këti viti, në janar, të këti vit i erdi po, në nëto dhe iku në janar. A, e qarë, dhe iku në janar të këti viti në sërish të drejtë të Londrës. Por, ndërko, e dashur Vangjilegji, ju keni edhe një djali tjetër në Londër. Po. Por, djali tjetër, besoj që a i e di një adresë sakt të vllajt. Jo, nuk komunikon, ka qenë larg vllajt, nuk i tregon të vendin se ku rinte. Nuk tregon të vendin se ku rinte? Po, vllajt, nuk ja tregon të vendin se ku rinte. Por, a keni ju një numër telefoni që jeni lidhur me djalin vazhdimisht? Lidhja me Messenger, me... E qartë, në përmjet Facebookot. Ndërko, me të vllajin, me çfarë komunikonte? Edhe me Facebook, edhe me numër. Ai numër sot del i fikur? Jo, numri Nesit, po, numri Ligorit figuron. Jo, e kuptoj, Ligori është djali tjetër, që e ke shëndoshe mirë dhe ke kontakte, dhe ai jeton në Londër. I fikur se i bie djali tjetër në Londër të vllajt edhe nuk del. E qartë, telefoni është i fikur, sepse është pak e çuditshme, dy vlezër që jetojnë në Londër dhe mos të dinë adresën vendbanimin e njëri tjetrit. Po. Pse djali juaj, si mendoni? Pse Nesti duhet ta mbante sekret vendbanimin ku jetonte? Nuk e di ke që nëna. Ai ka jetuar për... i madhi vinte tek i vogli. Po nuk ja hipte adresën e sakt se ku rinte, çfarë lagje. Sa vendi. Pra, ju po më dërgoni që Nesti shkonte shpesher dhe e vizitonte vllajin tjetër. Po, jo shpesher, radh, po vinte te vllai tjetër. Nesti ka qenë i martuar dhe ka jetuar për vite tëra në Greqi dhe pas divorcit vendosi që të largohesh nga Greqia dhe të vendosej në Londër. Po. Ka qenë i paisur me dokumenta të rregullta, si jetonte në këtë vend? Po, me taftot greke dhe me pasaport greke. E qartë, ka pasur pasaport greke. Po. Ndërkohë, djali tjetër që ndodhet në Londër ka bërë një denoncim për humbjen e të vllajt aty? Jo, nuk ka bajtur asgjë kundi. Ndërkohë që shumë emigrantë shqiptarë jetojnë në Londër dhe na ndjekin nëpërmjet kanalit ton në YouTube, regjia edhe një herë pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për Nesti Pinën, 53 vjeçarin nga Patosi, dashurmi që ka humbur kontaktet me nënën e tij në muajin maj të këtij viti. Prej muajit maj nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e 53 vjeçarit. Nëna e tij për herë të fundit ka folur nëpërmjet Messengerit dhe kujtohet që ka qenë fundi maj i këtij viti. Kush e nje, Nesti Pinën, dashurmi, që nuk bëjtire gjithë emigrantëve tanë që jetojnë në Londër, kush ka kontakte me Nesti Pinën, kush ka informacion është i lutur, të lidhet me studion e emisionit pa gjurëm, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhe poshtë ekranit tuaj, dashurmi, po ju mund na shkruani dhe në faqin tonë të Facebookut pa gjurëm Report TV. Unë uroj dhe shpresoj që mos këndohu diçka e keqe me fatin e djalit tuaj, e dashur Vangjeli, ndërkohë që dua të të pyes edhe për djalin tjetër. Ju fatkeqësisht keni edhe një djal tjetër të humbur. Po, djali tjetër ishi më luar të Rëskovecit. Kisha një motër në dus, Sandër Pina. E mori. Po. E mori motër nga shtëpia ime në luar iku në 11 prill të 98-s. U nisën ku? U nisë për në dus, se mota ime. Po, dhe më pas? Edhe bas 2-3 dite, e ikën aji, edhe mota ime e ujdis me rojen e dusit. Po? Në shkozet të dusit, kur i ma unë të mdhaja. Po? E kishtë ujdisu me 100 bilet që të shkonte në Itali.
në përmjet një maune, të fshije aty, po, dhe më pas e, dhe toni me traget. Që, po. Ajo t'i ipte 100.000 lek, ati i rojës. A më bëriti djali juaj në shtetin italian? Jo, nuk dim gje. Por, mërë unë nuk di gje. Gjitho vite që kanë kaluar, asë informacion nuk keni mësuar për djalin, për Sandër Pinën? Dhe jo, gjoja na e dhe njeri, na faj që Sandër eshë në jugu i Italis, po, e kanë blisuar dy pleqë. A eshe vërtet, a eshe gënjeshe, me nuk këtu. Njeri e tha, kota plot, nuk di gje nena. Por ne urojmë që ti e gjallë edhe djali tjetër Sandër Pina, që regjia do manziri pasaportën televizive të ti, ku ju uruani vetëm një foto të djali të Sandër Pinës, një foto realizuar kura i ka qenë vetëm 18 vjeqë. Dhe nëse sot është shëndoshe Sandër Pina Dashumi, që i bjet jetë plot 26 vjeqë, vendindja patos, u largua nga shtëpia në 11 prill të vitit 1998, a i mbriti në Durrës të Tezja, dhe më pas unis drejt Italisë. Unëroj dhe shpresoj që ne për herë të parë përprezentojmë historinë e dy fëmijëve, të Nesti Pinës dhe Sandër Pinës, me shpresën për të mësuar ndonjë informacion. Dua ta mbyll me një mesazh. Ti them unë mesazh. Nëse Nesti na ndjek, por edhe Sandri. Nena u thot kaq që të dyve. Ti puthi nena në balë vetëm të mësuar që janë gjallë, nuk dua gjë tjetër. Kaj du se, nena? Këte duhe, unë nuk duhe që tjetë, vetëm të thotë që jam gjallë. Dhe të besoj. Të besoj për këtë pjesë se ke dy fëmijë, njërin që ke humbur fatkeqësisht në vitin 1998, dhe tjetrin në muajin maj të këtij viti që regjia na ka vendosur foton e dy vëllezërve të humbur. Nesti Pina, 53 vjeç dashumi që ka humbur në maj të vitit 2022 nga Londra, dhe Sandër Pina, 46 vjeç, i cili ka humbur në 11 prill të vitit 1998 nga qyteti Durrësi, po dyshohet sa i mbërriti në Itali. Ne do mbetemi e dashur në kontakt. Të premtoj që edhe në ditët në vijim do i prezantojmë historitë e dy fëmijëve me shpresën që do kenë ndonjë lajm, ndonjë informacion. Të lutë goja me bi. Të falenderoj. Falenderoj. Do të kalojmë në reklama dashumish, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë për të vazhduar me historinë e 75 vjeçarit nga Shkodra, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në studio dashumish për të folur për një tjetër histori që vjen nga qyteti Shkodrës, dhe bëhet fjalë për 75 vjeçarin Pjetër Kodra, i cili humbi kontakte, doli nga shtëpia mbrëmje në 9 gushtit të vitit 2003, dhe për 19 vite familjarët nuk kanë asnjë informacion se çfarë ka ndodhur me fatin e Pjetër Kodrës. Me mua në studio është vllajti i zotit Zef, përshëndetje dhe mirëserdhe. 19 vite dhe nuk jam pak. Këtë po diskutonim dhe gjatë kohës së reklamave bashkë. Dhe mundësit ju duken të pakta që ai mund të jetë shëndoshë mirë dhe mund të ndodhe diku. Mundësit na duken shumë pakta, na shpresojmë vetëm të emisioni juaj. Të falenderoj shumë për... Dhe më falenderoj që ke besim të këne dhe ndodhe sot në studio. Vetëm besimi ashtë e ju, asë i gjas nuk dim. Ne do e rikujtojmë me zditën e sot me historinë e vllajtuaj, se si humbët ju kontaktet me të, si ka qenë gjendja e ti fizike dhe mendore momenti që u largua, por fillimisht për gjithë ata që nuk e njohin këtë histori, ne do ndjekim një material të dashumish dhe rikthehemi sërish në studio. Pjetër Kodra, me origjinë nga Shkodra, u zhduk papritur pa lënë gjurmë, ndërsa 7 vite më parë familjes i erdhi një mesazh në postën elektronike nga Shoqata Afrikane. Familjarët sharrojnë mbi përmbajtjen e këtij mesazhi, ku njoftimi shoqërohej me një certifikat vdekje, e cila përkonte me emrin e shkodranit të humbur, por jo me vendlindjen e tij. Nga mesazhi i dërguar kërkohej që një prej familjarëve të bënte analizën e ADN-s, kur ende nuk ishte asnjë gjurmë të tij, por edhe shpresa nuk ishte shuar. Ky mesazh ngre për familjarët një hije të madhe dyshimi, një destinacion që as nuk u kishte shkuar në mendje, Afrika. Aty të shkrimi thoshte në fakt se është një person Pjetër Kodra nga Korça. Nga thonë që nga fotoja duket
godi si person i përshtatshëm me atë që po thojmë na ka thonë. I njëjti. Nërsa për moshën, mosha rezulton ndryshe. Sa diferencë kishte mosha, do të thënë babai tuaj me këtë person që ka të njëjtin emër dhe mbiemër si babai juaj për shtina Korça? 6 vite diferencë. Ju dërgoi ky person që komunikonte në email në një foto? Jo, s'më ka dërguar foto, vetëm certifikatën e vdekjes thoshte aty. Çfarë punë kishte bërë në Afrikë ky person? Ky thoshte pra oficer. Aty. Ska lidhje me shkollën ushtarake që mund të ishte oficer në... 7 vjetë klasë ka. Mund të ketë marrë një shoqat në ushta. Për ta strehu. Për ta ushqy, e ka gjetë më rrugë. E ka marrë, ka përfunu. Ditën që u zhduk, 75 vjeçari i tha familjarve se do të shkonte tek djali në Greqi, por një ditë më pas u mësua se ai nuk kishte kaluar kufirin, por ishte ndalur në shtëpinë e dy kushërive të tij, Lazë Daia dhe Ndreg Daia, banesa e të cilëve ndodhej në lagjen Kabash, Hajmel të Shkodrës. Ai ka darkuar atje natën e 9 gushtit të vitit 2003 dhe më pas janë shtrirë për të fjetur, papritur, ndërsa ora kishte kaluar mes natën, Pietri është ngritur dhe u ka komunikuar kushërive se do të largohej për tek banesa e tij. Afro orës 1:45 minuta të mesnatës, ai ka dalë nga dera dhe pasi e ka ndjekur një prej dy këshërinve të tij në terrin e natës, Pietri është zhdukur nga syt për te i errësirës. Ky ka qenë momenti i fundit që është dalluar hija e 75 vjeçarit dhe asnjë gjurmë tjetër e tij. Zgjimi dhe më pas largimi papritur i babait të katër fëmijëve ka lënë hije dyshimi tek familjarët dhe të afërmit e tij, që nga ai moment Pietër Kodra nuk u kthye më. Pas pohimit të bërë nga Pietri se do të largohej drejt Greqisë, familjarët nuk i kishin marrë seriozisht, pasi ai shpesh largohej dhe kthehej sërish në shtëpi. Shqetësimi i familjes mbetet problemi me shëndetin mendor që ai ka patur vite më parë, ndërsa është kuruar me depresionin. Momentin që është dukur nuk merrte ilaçe, pasi gjendja e tij shëndetësore ishte përmirësuar, por largimi i tij i papritur për familjarët ka të bëjë me një rikthim të mundshëm të sëmundjes së tij, çka solli dhe zhdukjen e tij të papritur. Kjo është historia e Pietër Kodrës dashumish, 75 vjeçari që ka humbur kontaktet në vitin 2003, momentin që ai humbi ishte vetëm 56 vjeç, kanë kaluar plot 19 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Zef, do ju kujtojmë edhe një herë historinë për të mësuar më shumë detaje për humbjen e vllajt tuaj. E kuptoj që ekrani i televizionit Report TV është një mundësi që çdo kush që mund ta ketë parë, mund të di se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, mund të lidhet dhe unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra 24 orë hapur ku përgjigjet redaksia. Ka qenë data 9 gusht 2003 kur ai doli nga shtëpia. Ka dalë rreth orës 21 mbrëmjes. Po. Edhe ka shkuar te lagja tjetër aty në Hemel. Po, shumë i bëre që e theksove edhe lagjen Kabash. Po, lagja Kabash në lagje Hajmel. Mëna për mëna Hajmel. Të fshatit në Shkodër, po. Mas më snodë më pas se ka ikur prej, na nuk dim asnjë gjë për ta. Ai ka dal. Është një letër që ka ardhur. Ai ka dal, ndalemi tek momenti kur është larguar. Ai ka dal në orë të vona të natës nga banesa. Nga po, rreth orës zeni ka dal prej shtëpisë tonë. 21, rreth orës po, 21 nga shtëpia e tij. Se delte shumë herë, edhe do të kthesh. Matë urem rapë nuk a këthema. A i dilte, largosh me ditë të tëra dhe rikthesh prapë? Ka punu dhe disa herë në durës, në shkallë nukëra nuk ditë. Pa dinin tuaj? Pa dinin duaj. Ka nëjë 3-4 muaj. 3-4 muaj, po? Ka ardhë mundaj më rapë. Edhe ishe shpesë se do të kthehet. Do të kthehet. Nuk e besoni që a i do ikte dhe... Jo, asi herë. Deri më sot nuk do kthehej. Është bëbaj sa fëmive? 4 fëmive. 4 fëmive dhe djali? I madh, mos ka djali vogël. Djali vogël ndodhet në ambientet e Report TV. Është pikërisht Angelini, ne do lidhemi, do ta kemi në një lidhje telefonike, pasi nuk mundemi ta kemi në studio. Por në gjithë 19 vite, sepse banorët e fshatit, besoj vetëm të fshatit Hajmel ku jeton juve, por dhe fshatrat që janë përreth e njohin Pietër Kodrën. Patjetër, patjetër. Askush nuk e ka parë. Jo. Ju në momentin që ai ishte larguar, se keni bërë kërkime në teren, se nuk e keni menduar që ai... Kena menduar se do kthehet. Do kthehet, si që kështë ndodhur dhe herë të tjera. Ka pas probleme paksa me shnetit. Po? Nga ona menore. Edhe thëshe do të kthehet. Sigur a kthehet gjithë mund. Se ka ik, a kthehet. Jena kenë mësu, thuj me ta. Po që në atë moment e mra pas asë i gjonë asit. Nuk kena asit dhonë. A të di që doli nga shtëpia në mbrëmjen e 9 gushtit rreth orës 21, si ka qenë gjendja e tij? Nuk ka qenë
shumë, s'ka pas probleme. Nuk ka pas probleme. Ka qenë mirë. Mirë, deri diku, po jo, jo keq. Jo në gjendje të rënduar. Ja, ja. Vlla juaj një kohësh. Po, ka edhe shfaqur probleme. Në spitale ka qenë. Po. Shkodrës, disa herë. Sa kohë kishte që ishte diagnostikuar vlla juaj? Atëherë kanë kur ka ikë 56 vjeç. Po. Do të kenë pas një 12 vjet, po. Para 12 viteve. 44, 45. Shfaqi shenjat e para. Probleme të shëndetit mendor. Ndërkohë ai kishte shpërur dëshirën dhe shpeshherë u thoshte në familje se donte të emigronte, të shkonte në Greqi. Ka pas djalin e madh në Greqi dhe në atë kohë, në atë periudhë kur humbi. Po. E keni menduar se ndoshta mund t'i larguar deshteti grek apo nuk ishte në gjendje dhe i aft fizikisht dhe mendoj. Nuk e mendon. Shpresat e kuptoj janë të pakta. Shumë pakta. Nuk e di se si është tereni, pozita gjeografike në vendin në cilin ju jetoni. Pozita gjeografike? Jo, për të kuptuar mendi, që ai ka marrë një rrugë dhe po ikën. Po ikën nga fshati, të mendojmë rrugën që mund këtë përshkruar, ku të çon, është vend malor, flasim. Jo, nuk ka vend malor. Nuk është vend malor, po? Vendi ka hekërull, ka kanë hekërull atëherë, tereni. E vjetër, po? Mund kanë hyrë në tren, mund kanë ikë me tren, mund kanë ardhur deri në Tiranë. Ku e dina? Nuk di më si vën tjetër. Dhe në atë vit ka funksionuar po, po, treni. Po, ka qenë treni. Ai ka qenë përpara, më thënë se është larguar nga Banesa 3-4 muaj dhe është rikthyer sërish. Po. Ka qenë në zonat e ndryshme të Durrësit dhe ka punuar. Po. Mund jetë rikthyer sërish në ato zona? Ma mërmend. Po të ishte un shpresoj të jetë gjallë, shpresoj shumë. Po të ishte gjallë, do të ishte kthy, po të ishte mëna Shqipëri. Ku do deri në Saron? Nuk e besoni. Nuk e besoj. Por papritur ju mbërriti një email, jo ju, por djalit të vetë të humbrit, Angelinit, Pjetër Kodra, një email i çuditshëm, por një email që tashmë është bërë si një virus që i vjen çdo kujt, një email i tillë. Ju erdhën disa të dhëna pikërisht të Pjetër Kodrës, ndërkohë që ju keni të humbur vllain. Po. E kemi Angelinin dhe do ta pyesim në këtë moment, e kemi lidhje telefonike dhe e përshëndes. Angelin, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj që je duke na ndjekur live në këtë moment, jam me xhoxhain tuaj dhe po flasim për historinë e babait të Pjetër Kodrës, ku keni 19 vite që s'keni as informacion, as një lajm. Po, patjetër. Duke ndjekur jam. Po, dua t'i pyes, në këto 19 vite në familjen tuaj, pra ju fëmijët, qoftë në kuadrin e thashë themeve, a ka mbritur ndonjë informacion që e kemi parë Pjetrin këtu apo e kemi parë atje? Informacione kemi pas që për vitesh, dikur sot e azilet e kombinatit këtu në Tiranë në nërë private, kështu, dikur sot e Mlaprak. Në azil? Mlaprak. Në Mlaprak. Dikur sot e është po në Durrës, në atë vendin ku ka përpunu. Po, e pyeta dhe xhoxhain, se ndoshta mund t'jetë rikthyer në vendi ku ai ka punuar për para, por 19 vite prap janë shumë. Janë shumë. Janë shumë. Jemi interesuar në atë ndurës ku ka ponu, po ka vdek ai burri. A, pronari. Po. Por në vitet e para, pas sumbjes, ju po më tregoni se kanë mbritur informacione se ai është parë në krye qytet. Dhe konkretisht po. Në zonën e Laprakës, po më tregoni. Po, edhe të zona kombinatit. Edhe në kombinat. Më kanë orë këta informacione, po rrëz viteve di me 2007, 2010, 2012, so e në shumë. Pra, deri në vitin 2012, ju keni patur informacione, njerëz, bashkëfshatarë të cilët ju kanë treguar se e kanë parë Pjetrin. Po në krye qytet flitet. Zona e Laprakës dhe... Nuk dihen vitet e sot, me thamë deden, po thuhet, mund dihen edhe fytyrat gjashme. E qartë, ndoshta mund këtë përfunduar në Tiranë, duke ditur gjendjen e tij shëndetësore, si atë fizike dhe mendore, mund këtë përfunduar dhe në rrugë. Ne nuk dim ta themi këtë, por prapë 19 vite Angelini janë shumë. Ne urojmë që ai të jetë në jetë. Mos këndoj diçka e keqe me fatin e babait tuaj. Faleminderit. Angelin, ke vetë një mesazh për të përcjell? Unë përshëndes shumë si emisioni, faleminderit për ju për punën që po bani. Për familjarët tonë dhe i përshëndes gjithë ata që mundën sa do pak një informacion vogël, sa do me këndë mujtën e i përshënës, i respektoj. Edhe unë i bashkojmë thirjes të ndi, u bëj thirje gjithë atyre që përna ndjeki në këto momente, gjithë bashkëfshatarve të Pjetër Kodrës, por edhe persona që nuk e ka njohur Pjetër Kodrën,
pikrisht për para viti 2003, kur ai ka umbur, dhe nëse ka njohur më vonë, kanë informacion, janë të lutur, të lidhen direkt në studion e emisionit pa gjurë, mu vazhdimisht i jap dy kontakte tona, ne kemi dy numra në dispozicion të dashumish, i numër fix dhe i numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por i mund na shkruani dhe në faqin tonë të Facebookut pa gjurëm Report TV. Angelin, të falenderoj që të pata në të lidhje telefonike dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Uroj të gjesh babajnë, të mësosh të vërtetën e ti. Falenderoj. Dërko, zoti Zef, e kuptoj që mundësit më the janë të pakta që ai mund të jetë në jetë, ndoshtë ai ka ndodhë diçka e keqe. Shpesoj mos i ketë ndodhë, po... E urojnë mos i ketë ndodhë. Janë shumë vite. Por, duhet të bëni disa verifikime që unë për herë, kur flasim për historitë të tilla, u japë këshillë familjarve të bëjnë një kontrol edhe të morguj për gjithë shumë në Shqipëri, për gjithë trupat e pa identifikuar pas vitit 2003. Aja është, vetëm në qëse është nejma juj, se s'na lënë kush ne me hitë. Jo, me një kërkes, pa dushim që da kesh dhe ndimën ton, por me një kërkes dhe ju si familjar, keni të drejtat e plota. Pa tjetër. Për të bërë verifikime për gjithë trupat e pa identifikuar që janë gjetur pas vitit 2003. Dhe në sajt informacioneve që unë kam, janë disa trupat të pa identifikuar në morgun e përgjithë shumë këtu në Tiranë. Unë jemi gasë. Urojmë të mos të gjesh. Po, mas, aty, mas por... gjall, pak s'po këtë ta dim se ku është. Nuk... Të zbloni të vërtetën. Sa të bëjmë, sigur të vinë do të me jetu i jetën. Unë të falenderoj që të pata me zitën e sotë, me keni udhëtuar nga Shkodra për qenë pjesë e studios e emisionit pa gjurëm, unë uroj dhe shpresoj që të marim ndo një lajmë dhe të gjitha këto informacione që i diskutuam më bashkë, do t'i verifikojmë. Është një pisë që ka ardhur një email, nuk e bëm sot publike me detaje që i ka mbritur djalit, duhet marrë seriozisht dhe të verifikohet nga vjen ai email, por pa dyshim dhe në morgun e përgjithshëm për të shkuar së bashku me një nga gestarët e emisionit pa gjurëm për të bërë një verifikim. Të falenderoj. A unë ju falenderoj ju shumë për emisionin, edhe shpresa është vetëm tek ju. Faleminderit shumë gazetarëve të gjithë. Faleminderit. Mirë, dashumish, me historinë e Pjetër Kodrës kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme, për të ritakuar bashkë sërish nesër, mos haroni, jemi live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.